Sëmundja e arterjeve koronare është ngushtimi apo bllokimi i arterjeve zakonisht i shkaktuar nga ateroskleroza. Kjo gjendje mund të shkaktoj komplikime të tjera të cilat nëse nuk trajtohen me kohë mund të qojnë drejt nevojës për intervenime. Për këto probleme me arterjet koronare kemi realizuar një intervist me dr. Lulzim Brovina, kardiolog në Spitalin Amerikan në Kosovë. A i tregon se cilët janë shkaktare të blokimit të arterjeve koronare. Sëmundja e arterjeve koronare është sëmundja më e shpeshtë e sëmundjeve të zemrës. Llogaritet diku në botë rreth 18 milion njerëz vdesin në botë për shkak të sëmundjeve të arterjeve koronare, kurse në Evropë afër 5 milion. Kështu që përgjithsisht sëmundjet e arterjeve koronare marrin pjesë në 50% të vdekjes së popullatës. Statistikat veçanta në Kosovë nuk kemi, mirë po të nis prej statistikave të vendeve fqinë. Mendojmë që edhe vdekshmëria edhe incidenca është e njëjtë sikur në vendet fqinë. Sëmundjet e arterjeve koronare fillojnë për shkak të zhvillimit të plakës aterosklerotike në enën në gjakut, e cila për shkak të agjentave kimik hiperholesterolemisë, për shkak sëmundjes së qeverisë dhe në mënyrë mekanike dëmtohet plaka me hipertension dhe kemi zhvillimin e sëmundjes arterieve koronare në disa forma, duke filluar prej anginës stabile dhe duke përfshirë sindromin akute koronare e cila ndahet në anginën jo stabile, infarktin pa elevim të segmentit të ST dhe infarktin me elevim të segmentit të ST. Këto e manifestimet kryesore të sëmundjeve të arterieve koronare. Dëshmëria është e madhe, është një sëmundje shumë serioze dhe duhet të mirë dhe cilë tjilë. Dëshmëria është e madhe për shkak se destabilizimi i plakës aterosklerotike është një fenomen në veti, i cili shkakton qoftë çrregullime elektrike, çrregullime mekanike, të cilat shkojnë shpesh në dekje. Faktorët e rrezikut, shkenca i ndonë në dy grupe, po të janë faktorët ku nuk mundet me ndiku shkenca, aty bëjnë pjesë mosha, bëjnë pjesë gjinia, bëjnë pjesë trashëgiminja, edhe bëjnë pjesë roca. Kurse në faktorët ku ndikon shkenca, në faktorët e rrezikut për sëmundje kardiovaskulare, është stresi, tymosja duhanit, niveli i lartë i sheqerit në gjak, niveli i lartë i tensionit, është niveli i lartë i ndyrave në gjak, mos aktiviteti fizik, pesha, dhe ka disa faktorë tja. Këtu mbledhen në mënyrë graduale edhe e ngushtojnë enën e gjakut. Kur arrihet ngushtimi i enës së gjakut në diametrin e tërthort 75%, atëherë vetëm fillojnë disa ankesa të cilët pacienti ka posaçërisht në fillim gjatë një angazhimi të lehtë fizik. E bën një angazhim të lehtë, shtyn në kër, ngjitet, shkallët pak më shpejt, edhe janë si diskomfort në gjakës. Këtu e në kesat e para, ku edhe mjeku duhet me të shu që pacienti me mu fut në egzaminim, për nështë me në ndo opcionet më të këqia dhe e të pekja. Pacienti së pare duhet të eliminoj faktorët e rrezikut, me qenë sa ma pak prezent ata faktorët e rrezikut, e kuptojme këtë grupin e dytë, se në grupin e parë janë faktorët genetik, kurse në grupin e dytë, dhe më thonë, doani mështë të konsumohet, nëse pacienti ka sëmundje të më majtë në kontrol, do të thonë sheqeri më majtë në nivel, tensioni në nivel, në njëhet nivel, me pas aktivitet fizik, i cili është e një orë 5x5x5, do të thonë 5 km në ditë një bo, s'paku 5x një javë, e cila është i korespondon 50 minuta aktivitet fizik. E që ma shpejt, se sa shqititja. Kjo është e mjaftueshme për pacientin. Ushqimin, të kujdesin ushqim, pesh më smështu, në ushqim të kuptojmë atë kujdesin që pem përime pak ma shumë mongër, salata ma shumë, mi i prunave, mi i krypës edhe mi i kushimeve të bashkë për shkajmë. Mjeku tregon tutje për trajtimin e arterjeve koronare të ngushtuara ose të bllokuara. Ai thotë se për trajtimin e një arterje me stent duhet paraprakisht të bëhet një koronarografi, e cila është metoda e fundit diagnostike për këto probleme. Nëse pacienti fillon të ketë ankesa subjektive, atëherë normalisht i futet në tërkmanin e ekzaminimit, ku bëjnë pjesë EKG-ja, ultrazani, shiqohet pasqyra gjakut, që është një qyrfaktor të rrezikut. Mande bëhet një test i ngarkesës fizike apo ergometria,
Mirë për argumentria ka sensibilitetin dikun 66%, do të nuk mu imi marë për asyush saktet. Kurse metoda e fundit, e cila e verifikon edhe vlerëson, atë ngushtim është koronografia. Koronografia është metodë, sot për sot është standardi i ardhë quhet, edhe ajo vlerëson sakt lumenin sa është i ngushtuar, edhe janë kriteret ku vendoset stent edhe ku nuk vendoset stent. Ku shkohet me terapi medikamentoze edhe ku vendoset stent. Çdo ngushtimi që është mbi 75% në pjesën proksimale, atëherë vetëm aty vendoset stent. Stenti e ka qëllimin, thotë, stenti e ka qëllimin është një tub metalik i cili shkohet në ngushtim edhe hapet, e ka qëllimin me majt arterien hapen në mënyrë që të furnizohet miokardi apo muskuli zemrës me materie ushqyese dhe oksigjen. Më së pari edhe mi parandalues mundet më të rrezikshme infarktin, i cili ka ndonjëherë dimension edhe fatal. Stenti ka përmbajtje të çelik, ka kram, ka nikel, do të thonë ato natyrë jetojnë me qina 200-300 vite. Do të thonë, në bazë të asaj, një njëri me stent po të meritu me qindra vite. Mirë po, themra akilit stentit është ringushtimi stentit. Kjo është atributi majkeq i stentit, i cili din me qene 24 orë të para, që quajmë na tromboz akute stentit, e cila në gati 28% din me qene fatale. Do të thonë, gati çdo i dyti pacient vdes për shkak trombozës akute. Kënë me qenë ringushtimi mas javës parë, mas vitit parë, ato janë ma shumë ringushtime, se sa tromboza, mirë po dhe ato kanë zgjidhje. Edhe ato kanë zgjidhje. Sot për sot thuhet që stenti është një zgjidhje ideale, e ka gjatë jetën e pacientëve, po gjithsesi kujdesi dhe largimi faktorëve të rrezikut është ma vendimtar. Mjeku tutje jep disa këshilla për pacientët të cilët kanë kryer stentem apo janë me terapi. Ai thot se faktorët e rrezikut janë të njëjtë për të dy grupet e pacientëve të cilët mund të shkaktojnë probleme të rënda në zemër nëse nuk kujdesemi për shëndetin. Faktorët e rrezikut ka pacienti stent apo s'ka, gjithsesi duhet ata sa më lart të bëjnë, do të thonë duhet eliminuar. Kujdesin ushqim lent si për ata pacienta që kanë stent edhe ata që nuk kanë, do të thonë ajo është në vazhdimësini luft që bëhet dhe faktorëve të rrezikut që ati ngushtojnë jenë të qakut të zemrës. Këshillat janë të merë terapia medikamentoze, me kuptim merën të lusë të qakut, merën barnat kunder njërës, nëse ka shqeqerë barnat kunder shqeqerit, nëse ka tension prak luftohet tensioni, mos shtimi peshës trupore, aktiviteti fizikë, edhe kujdesin ushqim. Punimet para që jënë bo me ushtarët Amerikanë në luftën e Vietnamit. Edhe qysh atëherë është po që në jeni në gjakut të ushtarët Amerikanë, moshës 20 vjeqare vetëm ka fillu procesi aterosklerozës. Sot ka punime që fillojnë edhe ma herët procesi aterosklerozës. Më thonë, është mirë që prej fillimit pacienti apo populata njëftohet në faktorët e rrezikut edhe të ketë kujdes për të.